Mirëmbrëma. Çmimet për të rinjt kanë edhe një rrezik nga pas. Frikën, sepse mund të inkurajosh dikë i cili është premtues në një moment, por mund të të zhgënjej më vonë. Nuk duam që këtë frikë ta ushqejm me artistin Lek Gjeloshi, nuk po të quaj të ri. Okej. Okay. Askush nuk do ta quaj veten i ri, edhe pse në fillimet e veta. Mm-hmm. Lek Gjeloshi është fitues i çmimit Ardhje, dy herë konkurent. Pa. Lek në çmimin Ardhje. 2009 herën e parë. Çmimi për artin bashkohor. Ka vetëm 2 javë që është ndarë ky çmim, i e fitues, të uroj për këtë gjë. Kam ndjekur nga afër për disa vite këtë çmim dhe këtë herë kam qenë edhe më nga afër dhe kam parë që motivimi i juris, një nga gjërat që vlerëson në punët e tua, është kërkimi këmbgulës. Më thuaj Lek, ti je një artist këmbgulës? Po tjetër. Je këmbgulës i natyrë? Normalisht me seleksionimet e nevojshme, do thonë, nuk jam këmbgulës përgjithsisht, mi çdo gjë, specifikisht mi aspekte, momente të caktuara që më interesojnë, që mendoj mund të jenë interesante një moment dytë me ndalë me të tjerë, nëpërmjet punës, nëpërmjet krijimtaris, që të krijosh një marrëdhënie herë mas here, edhe të ndash këto momente këmbgulljet edhe me dikë tjetër. Edhe ti lësh të hapuna për diskutim, për reflektim. Ti je aktiv prej gati 10 vitesh. Po. Po të marrim parasysh si punën tënde të mirëfillt, një video të vitit 2008 i realizuar në qytetin tënd të lindjes në Shkodër. Po. Në 2015-ën vlerësohesh me çmimin Hidromeno, që është gjithashtu një çmim për të rinjt në Shkodër, që organizohet nga Galeria e Artit. Atje ka filluar të jetë aktive dhe ajo. Po. Dhe çmimi i dytë në 2016-ën, me trajnime të ndryshme, me biseda gjithashtu dhe në kryeministri, nuk është që ka fshat e madhe kjo? Jo, më varet prej oreksit. Në fillim? Prej oreksit triut. Si që shifet kjo artë, nuk jam njëri që kërkon një oreks shumë të malë në këtë aspekt. Janë frytet cilat nuk i kam kërku duhe mos këtë ose vitin që i kaloj, thjesht ka koincidu, që ftesat me ardhë në momentin e duhun, edhe unë me u gjinë në momentin e duhun për t'i pranua to, edhe për të dhanë kontributin të. Bisedat, pasta janë disa momente kolaterale që nuk i përkasin direkt punës, por janë momente cilat me një lloj përgjithshmëriet, artisti një moment caktum duhet t'i marrin për sipër, të ofrojnë edhe një mundësi dialogut, një mundësi reflektimit, që shkon, që është para punës, po shkon edhe për te i saj. Se më duke që artisti bashkohor është në atë rolin, ka marrë dhe atë funksionin që zakonisht e ka shkrimtari. Ndodhet para një audiencë dhe fillon të flasë për procesin, si kur tishtë e një proces vërtet literal, do më thëni, për shkrimit të gjërave. Po, edhe veç për hia është ka pësu një konstelacion, në kuptimin e mirë, këj konstelacion ka kriju edhe momentet e vetë abuzive, normalisht. Por, ajo që është rëndësishme për mendimin tim është momentin kur artisti ka një marrëdhënie të vërtetë me obsesionet e tij. Edhe nuk flas thjesht vetëm për shqetësime, flas për afeksione. No, për afeksione, për një marrëdhënie vitale, për marrëdhënie që kanë një impuls gati arkaik, që e shtyn njeriu për t'i rrok, si thonë, disa momente, aspekte që mund t'i përkasin letërsis, mund t'i përkasin filozofis, kinematografis, një rrugicet të qytetit ku jeton, është rasti i videos që sa po përmend ma për para, rrugicet të Gurezezve, ku fillon një proces kërkimit signifikativ për mu, edhe për punë që do të vijonin, ma pas në 2010-ën, 2012-ën. Atër kjo video e 2008-ës, pa titull? Po. Një rrugicë shkret në Shkodër, që duket se s'ka as fillim dhe as fund. Pse është vërtet një kufi, një fillim? Pse e konsideron si fillim? E konsideroj si fillim sepse aty përveç interesave, përveç një momentit, po thojmë ne, gati imaginar, momentin kur ti imagjinon një ide, kur ke dëshirë me realizu një ide, aty vjen edhe takohet në mënyrë efikase edhe me shprehin. Që sot shpeshherë edhe injorohet në procesin e krijimit, në aktin e krijimit. Dhe më thonë, sikur ideja, qëllimet, marrin një plus valor kërshi shprehis. Në atë moment, ideja, ky momenti
transitor nga një anë, ky momenti i zbrast, një lloj vakumit, unë nuk do ta kisha quajt shkretë, është thjesht një rrugicë e zbrast, ku nuk është ala e banume nga prezenca e njeriut, e kalimtarit. Aty vjen e bashkohet me plan sekuencen, me tendencen për ta futë video në një filter monokromatik. Është hapi i parë ku unë i afrohem realitetit, po të njëjtën kohë dhe kërkoj të abstragojet. Përveç idesë, përveç tendencë për t'ju referu këty në momente transitore, këty në momente që mesin në një lloj kapërcyllit, më thonë, mesin të pashpjegueshme, kjo është arsye pse puna nuk ka titull. Të gjithë elementet që përmende, i gjejmë dhe tek projekti që ti kishe bërë posaçërisht për çmimin e ardhje, pa. Gjithashtu një vepër pa titull, dhe ato element janë pikërisht mënyra se si ti e përdor kamerën, hapësira, trajtimi hapësirës, hapësira e zbrazët, dhe roli i njeriut që është një pikë brenda kësaj hapësire. Po ka diçka që vjen në përmend kur e diskutoj edhe me nanën temën shtëpi, ajo ka një profesoresh Gjule Dersiet, kur flas për morfologjinë, për studimin e fjalive, e strukturën e thjeshtë të fjalisë, flasim një moment saktë. E kjo është me të vërtet elementi kryesor i këtij në video, që është morfologjia, që në është pikërisht ecja. Hyrja në marrëdhënie me një forcë të padukshme, si që është shumë më evidente tek rasti i videos të fundit, ku unë filloj edhe evidentoj edhe njoh në proces e sipër një shprehi të caktume, një gjuhë filmike, konsiderim të kohës, të plan sekuencë, të peisazhit, të ambientit, fillon filtri monokromatik që i do të shoqërojnë pothuajse gjitha punë. Met esenciale në të dyja rastet, një lloj siç në ndërtimin e një fjalie, theksi edhe momenti më ekspresiv i punës, në të dyja rastet është i fokusuar tek ecja, që është një veprim komplet. Më tregu pak për këtë video, ku është realizuar? Është tek Rana Hellun. Ku ndodhet? Rana Hellun është ndërmjet Shninit dhe Velipojës, më thonë Bregdetin Adriatik, që thmonë. Dhe është një zonë shumë interesant, sepse është të njëjtën kohë, më thonë, vion, peisazhi, por kur më rrinë aty izolohet. Në është komplet kjo pingulja e Ranës, që fillon fill mas vis të horizontit detit dhe njëtës. Për ardhjen ka koincidu që t'jenë punë e ardhjes. Unë ka vite që nga 2010-a për hirës të vërdet, që unë po u përpjekësha për me gjetë një kontakt, një moment që do të ishte nga një anë edhe signifikativ, por nuk do të ndalë të thjeshtë tek aspekti egzotik i një vendi që di që me dhe kashë. Përse ke përcaktuar atë këndë rënës të kamerës? Po, kë momenti që më ka bindë mu që më duhet të realizoj atë punë. Dhe më thonë, ta konsideroj atë ambient, atë fragment natyror, mërëna frame-it të një video, të një filmimit. Edhe në fakt ka ardhi si rastisht, nërko që unë shkosha sop, gjitha herë që visha nga Italia, unë gjasha kohen për me ikë herë mas herët, kërësisht në periullat dimnore, kur dhe më thonë, në ambienti është me të vërtet gri, më thonë, është monokromatik, kështu, në gjamje të lirë. Ti përse ruan bardhëzinë gjithmonë në punët tua? Pikërisht për atë që thash në fillim. Do të shngjyrosjen. Bardhëzia kam përshtypjen që i hek një moment atë naturalizmin gjanat, atë informacionin natyror. Mua informacion nuk më shërben. Më shërben të njëjtën kohë atmosfera. Që gjermante kanë shumë specifike kur përmendin këtë fjalë, thonë shtimung, që është, më thonë, atmosfera është një tonalitet shpirtënor, por të njëjtën kohë është edhe tonaliteti unitar që bashkon në përmjet aktit të soditjes, njësin e ati që shef edhe të ati fragmentit natyror që është i soditur nga personi. Edhe është pikrisht kjo shtimung, kjo atmosferë që aktivizohet në përmjet ati që shikon edhe fragmentit që është i... Plani filmik është një i gjatë, po. Në këtë rast gjatë 10 minuta, i paprerë. Një plan sekuencë, po. Mm-hmm. Një plan sekuencë. Pse? Unë kam pas lexu një definicion shumë interesant të Pazolinit tek që ai e shkruan tek empirizmu eretiko të një vepër e tij letrare. Ku ai flet për montazhin dhe e krahason prerjen filmike me vdekjen, me prerjen që ajo kryen mi fluksin edhe jetën e historinë e atij ose atyre persona deri në atë moment.
Edhe montazhi, në momentin kur bëhet ekuivalenti I vdekjes, ka funksionin që ta myllin, ta vendosin brenda një konturi, ta përkufizojnë, të krijojnë një lloj qartësie mbi historinë dhe mbi eksperiencën, që kam rrit në pikën finale, që është çasti edhe akti I momenti I vdekjes. Në momentin kur unë lexoj këtë gjë, unë në atë interesin, atë pikpamjen teme, kam pas gjithmonë pretendimet metaforike normalisht kujtesh, që duke mos nërhyjë me prerjen, unë përpiqem të evitoj aktin. Nuk e di lek, këto ndikime janë diçka të cilat fillojnë edhe gjejnë praktik në punën tënde, apo ti I përfton më mirë pasi janë bërë praktika jote? Po, nuk e di a kalojnë thjesht kështu nga planin teorik në planin praktik, di që kalimi nga një moment takimi teorik, po supozoj me Pazolinin, po mund të jenë me Deleuze-in, mund të jenë me Kierkegaard, mund të jenë me Kedo, me një poet. Marrëdhënia është thjesht është pasionale, do të thonë që shoqëron të përditshme teme, interesat e mia, atë momentin e këmbulës, do të thonë, atë momentin e kërkimit. Por në momentin kur kalon tek puna, pra kalon, po thojmë ne, në praktik, nuk kalon nëpërmjet vullnetit të ilustrimit. Do thonë ato mesin thjesht si silueta, do thonë që e shoqërojnë aty këtu. Një nga punët e tua më komplekse, që më duke se përmbledh disa nga këto koncepte që sa po përmënde tani, është ajo e realizuar, duke pasur si pik nisje, filmin 7 orë gjysmë të Belatarit, regjizorit hungarez, Tangoja Satanajt, po ta themi në Shqip, një film që zgjat 7 orë gjysmë, ti e projekton në një ambient galerie, orari I frekuentimit të së cilës është më I shkurtër, do me thënë, cili do vizitor që mund të hyjë aty, do t'a lërë filmin pa e parë. Është një raport që ti kryon me kohën, është gjithashtu një raport që kryohet midis kësaj vepre dhe publikut. Po, është pikrisht ajo pjesa që I mungon, ajo pjesa që nuk do të mund të shifet, që rikthen gjestin e artistit në këtë rast, marrëdhënie me një vepër cilën artisti nuk e ka bërë, edhe cilën nuk e prek, nuk e filtron në asnjë aspekt. Do thonë dëshira ishte, kur unë mora ftesën për këtë ekspozit, që ti lajtë gjithë paka shumë, ti mos I informoj për këtë moment, do thonë. Edhe aty konstatova që koha e eksperiencë të ekspozitës krijohet një konflikt me kohën e eksperiencë filmike. Unë thjesht mundova që të krijoj një takim mes këtyre dy eksperienca, edhe të gjenerohet ai moment pamundësiet. Po të bëj pyetjen që ta bënte dikush që do shqetësoj nga koncepte të tilla. Do thoshte, atëherë ku është puna e lekës në këtë mes? Ku fillon puna e lekës? Tek ai momenti I ndjesisë, kur ti nuk mundesh për me e çu deri në fund këtë eksperiencë, nuk mundesh me kanë deri në fund pjesë saj. Momentin kur ti ke investu një pjesë të kohës tënde, të interesit tënd. Ky moment ndjesiet të pengume, të pamujtun, që aktivizon gjesti, aktivizon një ndjesi, në përmjet pamundësis. Je frumëzuar më shumë se sa një herë nga Belatar. Po. Është kamera që mendon, fotografia bardhe zi, vëndi I shkret, që aje ka deri tek filmi ti I fundit Kali Torinez. Po. Plani gjatë, gjithashtu, që e thamë. Në këto rrethana, mund të quhet fatlum takimi me një artist të madh bashkohor, nuk është thjesht një regjisor belatar. Apo edhe një darë, një darë e këtyre influencave, që fillon edhe bëhet e vështirë për të dalë pastaj prej saj. Ja, këto ditë po bashim një workshop në Torino, ku po flitshim për potencialitetin e afeksionit. Ka një karakteristikë përveç afeksionit në kuptimin e dashamirësisë, në kuptimin e... Edhe ka një karakteristikë, është karakteristika kur në momentin afeksioni është impersonal. Sa në shkon për tej. Unë e shof Belatarin si regjizor. Normalisht filmat e ti aktivizojnë një eksperiencë filmike duke që në ekstrem eksperiencën e kohës, që është që qëndron në bazë të eksperiencë filmike.
duke e ngarku edhe me një lloj ngark me fizicitetit. Do të thonë të shihsh një film shtator, ka një moment që edhe fizikisht ti fillon edhe e përjeton në kuptimin e rëndësisë, në kuptimin e lolljes, në kuptimin e përgjumjes. Që do të thotë në momentin që puna e tij ka kapacitetin për shku për te. Ato fshatrat hungareze shkojnë për te hiket nunkut, këtu edhe tani. Thonë, ai mund tjetë kudo ai vëmë. Pra fillon edhe merë një shprehi universale, gjithë përfshiese, por duke metë specifik të këto karaktere, të këto personaje, duke metë specifik të këto shprehi kinematografike që ai ka, të këto plan sekuen që lviz shumë nga dalë dhe të kryon përshtypjen si kur janë sëndet që i vinë e i afrohen personajeve e jo në sjeltës. Pra ka një moment apatijet. Gjithë këto janë dimensione që në përmjet filmit shkojnë për teja saj që shofim. Edhe unë përpiqem në përmjet afeksionit me Bellatar të takohem me këto afeksione që janë për teja. Qëfar ndodh, Lek, kur ti instalon një foto pazë të një instrumentisti që duke si kur po mbërtet po pazë nga filmi Fellinit, a markord? Bëjt fjallë për video instalacionin, rezistenca? Ja, është site specific. Mm-hmm. është njësoj project room, po thujnë, ku i gjithë ambienti me të kryesisht bosh. Edhe dyshemja është e mveshun me katër shtresa pluriball, është një plasmas me fluska, aktivizohet një moment gati obsesiv të spektatorit që duke u gjem një ambient ku përgjithsisht nuk ka asgjë për të pa insistohet që të paktën të fluska të shpërtheshin. Nërsa zona e perimetrit që ndan muret me tavanin e hapsins, ka kanë e përshku me komplet me disa elementa metalik që unë Shqip nuk e kam gjetë ala emnin e ty në të sakë. Edhe unë përpo që ata gjeja një emër? E fatkecish nuk gjimë në asë në tregë. Gja që im kryon gjithmonë shumë probleme kur unë herë mas herët kam nevoj për të instalu një punë në Shqipni. Po janë elementa që janë të projektum për të majtë zogjt largë, pra për të mos i leju ulljen. Edhe i vetmi personazh që i jepet, i ofrohet shikimit në formën më konvencionale të mundshme, pra nëpërmjet një fotografie, që i ik në fakt, vjen nga markordi, po i ik frame-it filmik, edhe merr trajtën e një kartoline, gati-gati një portretit, është një firë zarmonicisht, po që nëpërmjet filmit edhe informacioneve që filmi na jep, ai është nuk shef. Thanë është i verbër. Mirë po, Amar Kordi është një film dihet, sidomos në kontekstin italian, një film mi nostalgjin, mi kujtimin. Vetë fjala Amar Kordi vjen prej dialektit romanjol, edhe do të thotë më kujtohet. Mbi fëminin. Mbi fëminin, pra mi kujtimet. Nga ky kontekst, vendosit shkëpus një personazh jo kryesor, pra pothuajse marginal, por që vjen me potencialitetin e personit që nuk sheh, por që ndërkohë ka asistu në gjithë këtë ekskursus kujtimesh. Edhe kjo ishte vetëm gjë që i ofronte shikimit në këtë rast. Një instrumentist i verbër. Një element të kësaj pune e shikojmë pastaj si një instalacion më vete, kryqëzimi i zogjve? Po, janë saktësisht po ato elementa të rimarrun edhe të deformum në një qoshe. Si ka lindur kjo punë? Kjo punë ka lindur fakt po i rikthem pikrisht në sajtë këtyne marrëdhënieve afektive që unë kam... Me letërsi, në këtë rast me Martin Camaj? Me Martin Camaj. Martin Camaj ka një poezi që titullohet Mas kryqëzimit zogjve. Edhe ka kanë, më thonë, një titull që qysh në fillim më ka sugestionu shumë. Isha në Firenze, të më thonë, kisha fillu me kultivu interesat e mija, për hirës vërtet që lexosha, jashtëzakonisht pak në Shqip edhe autor shqiptar. Ky titull, Mas kryqëzimit zogjve, më sugjestionohet direkt, sepse më krijohet një imazh, bajagi makabër, kryqëzimin a la letera të zogjve. Ka diçka interesante që i citon Agambeni të Feuerbach, ku ai flet për kapacitetin e zhvillimit që çdo vepër mbart në vetveti. Edhe një kapacitet zhvillimit që pastaj do të jetë një autor tjetër që do ta rimarrë në këtë aspekt. Në këtë rast kapaciteti i elaborimit
ishte autosuficient, do të thonë nuk kishte absolutisht hapsin për të ndërhyr, për të interferuar. Edhe ndërkohë që po përpjekësha me shumë dëshirë për me gjetë një moment spekulativ ku unë gjesha edhe hapsinën për të vepruar. Tani që e the fjalën spekulativ, s'ke ku shkon, do të ta mbajnë kështu ganxh. Okej, okay. Ja, një moment spekulativ në kuptimin latin, fjallës, spekulum. Jo, duke gjetur edhe të ky sofistikimi i gjuhës, pra, që i bëjmë veprave të tua një spekulim. Pa, një spekulim në kuptimin edhe të reflektimit, kuptimin edhe të një... Okay. Ti marrëdhëniet indirekte, jo në kuptimin që mund të ketë sot këtu thojmë në Shqipëri, në kuptimin e manipulimit. Jo, nuk. Kërkova versionin gjermanisht poezisë, duke ditë marrëdhënien që Cama i ka me Gjermaninë, me kanë se ai ka jetuar realisht aty deri në fund të jetës së tij në Munich. Edhe gjeta titullin e përkthyme, poezinë e përkthyme. Edhe është Kreuzung der Vögel. Mirë po, Kreuzung, edhe kjo ishte habia, nuk do të thotë në gjermanisht kryqëzim ashtu si që kuptojmë ne kryqëzimin, aktin e kryqëzimit, por i referohet kryqëzimit si një ulkryq. Që është një lloj, si me thonë në italisht, kroqevia e via krucis. Dhe kryqëzimi pasi si një homonim, cilin unë pjesërisht e kisha përjashtu komplet nga gjuha jeme. Edhe aty u kriju mjaftushëm, një intensiteti mjaftushëm që unë të reagosha pasaj në përmjet një nërhymjet, cilën unë realizoj për herët parë në Itali në 2013-ën. Hera dytë ka kanë me rastin e çmimit hidromeno, ku u shpallë edhe punë fituse. Edhe konsiston këtë grumull elementash që përzajnë zëqët, edhe të një monitorit ku për një sekund i bëhet edhe burim dritet nërsin këtyn elementa, por për një sekund shfaq një instrument torturet, në cilën u dënoshin personat heretik. Është një fragment filmik, një sekund që unë e marrë nga La Passion de Jeanne d'Arc të Kaltodër Dreyer. Një film baza, 1928 ose 1929, nuk kujtohet mirë. Dhe më thonë, marrëdhënia, një dialog dritet, nërmjet këtyne elementa që një farë mënyre torturojnë fluturusit, këto zoqët, që nuk i lejojnë ulljen, pra i dënojnë një farë mënyrët me një fluturim që zgjatet. Po nga në tjetër, këto elementa i percepton hapsin në përmjet këti burim dritet, në cilin diçka sillet, diçka që ka një prejardhje të caktume, edhe është një element torturet, po që në këtë rast i referohet njerëzve. Një marrëdhënie me burimin e dritës, më duket se ekspozita jote e parë personale në Shkodër, që ka qenë në muajin shtator, mund të quhet e tillë, një ekspozitë që ka si element kryesor marrëdhënie me dritën. Po. Por duke specifikuar pikën e parit, marrëdhënien me errësinën, cilën Giorgio Agamben, një filozof tjetër shumë i dashur për mua, domethënë cilin unë e lexoj me shumë kënaqësi, e specifikon tek një esej e ti, ke kozel kontemporanim, qëfar është bashkohori, pra i referohet bashkohorin këtë rrë, sepse shpeshjere nga të rojnë me bashkohore, na i fletë kryesisht për bashkohorin si subjekt, për njeri unë që jeton në një kohë caktume, edhe për marrëdhënien, për sinkronitetin, ose jo që ky person ka me kohën e ti. E për Agambenin, vizioni i bashkohorit, është ai vizion që fillimisht nuk lejon të verbohet nga dritat e kohës ti, e që në të njëjtën kohë ka kapacitetin për me perceptu errësinën e kësaj kohë. Edhe ai për ta shpjeguar këtë pozicion merr disa shembuj. E njëri për këtyn shembuj është vjen nga neurofiziologjia. Në synin tonë ekzistojnë disa qeliza periferike të synit, të retinës, të cilat aktivizohen në momentin kur ne jemi në terr. E kjo errësinë nuk është një koncept privues, si thotë Agamben, pra nuk është thjesht mungesa e diçkaje, por është në të gjithë esencën e vet. Errësina. Edhe këtë moment tërsinet ne e perceptojmë falë këtyne qelizat, cilat quen off-cells, qelizat fikuna, edhe kjo ishte titulli i ekspozitës. Një nga punët që më ka kuriozuar shumë në veprat e tua, Lek, është Qendra Pompidou për para rinovimit. Është një fotografi e vitit ku duhet shkoje, nuk, në përmjet marrës këti imazhi. Sa po kisha marru një provim të muzeologjit me një profesor dhe një kurator shumë i mirë, italian, Pierluigi Tazzi, po kërkosha të kryoj një loj katalogut,
ku unë e rishkërusha dhe herë gjithë provimin, i cili shkoj shumë mirë, edhe doja t'ja dhuroja një moment të dytë profesorit, i cili ishte mi historinë e Bëburg, ose Center Pompidou, ku unë trajtosha kryesisht marrëdhënien që Jean Baudrillard, tek një tjetër esej, një tekst kritik, drejtohet e vitin kur Pompidou është hapë, në kjo se zgaboj një mënë që në 77-ën. A i shkrujnë të njëjtën kohë këtë tekst, që të dëllohet L'effet Bëburg, efekti i Pompidous, po thujmë një, ku e kritikon gjdo aspekt. Nërko që unë po përpjekësha për me gjetë një disa imazhe që do të shoqnonin këtë moment teorik të Baudrillard, unë delë për para një foto ku matë edhe një didaskali, një titull, që është kjo që sa po përmend, Qendra Pompidou për para rinovimit, për të kriju një lloj lojet, gadi-gadi ironiet mi Pompidoun. E më rri këtë takim me këtë foto një moment kur ishin bashku të gjithë elementat e duhun për ta konsideru, pasaj, jo si një vepër, si në rastin e filmit tarët, po si një gest, ku përcaktohet imanenca e artistit, në që plana i po e shef marrëdhënien me institucionin e artit. Fotoja ka një shkallë tipike, si të Pompidous, ku në gjithën disa kuaj, edhe në këtë rast fotoja është bardhëzi, po të njëjtën kohë i referohet një ndërtesët super të ngjyrosën, me një vitalitet ngjyrash. Këtë rast më intereson, sepse kthehet një moment primordial, një moment gati arkaik. Pra shkon për te ironisë. Një nga diskutimet që hapi dhe çmimi ardje, në atë rreth të ngushtë njerëzve që janë dhe që ndjekin esurin e artistëve të rinj, ka qenë kjo që në të vërtetë ata artistë shqiptar të rinj që shkollohen jashtë, do ta dëshironi më shumë këtë çmim, një shans në New York, disa javorë, do ta dëshironi më shumë pra këta të rinj se sa dikush që studion dhe përfundon studimet këtu. Nuk e di në planin e dikujt që është jashtë edhe sakrifikojnë edhe këtu. Në të dyja dimensionet, mbrëmë ose jashtë, artisti i ri sot ka i duhet të rezistojnë vazhdimisht diçkajet, të mos tunohet lehtësisht nga gjëja. Po tjetër, këta janë mundësi, vasëndaj që gjenerojnë mundësi, këtë rest mundësia ishte një çmim, sodisfakcioni që të një çmim, nga në tjetër rezidenca që të ofronë, pra janë pa diskutim. Qëfar do të të ndonë të më shumë një artist që është në proces që është duke u rritur? Nuk e di, shijet, modat, porositësit, galeristët, kuratorët? Duhet të rezistojnë kryesisht edhe vetë vetës një moment të caktumë. Sepse nga një anë thame që momenti afeksionit, këtë momenti vital, intensitetit, që ja hapë mundësin për të kryu një marrëdhënie me gjanët që i rrethojnë. Nga anë tjetër mundën edhe me ja pengu atë optikën autokritike. Nuk e di cili është një autor që i cili thot një diçka shumë bukur, akti ma magjik është kur artisti kupton se ku duhet mund nalë në faktë. E jo ai momenti kur kupton që duhet vazhdojnë. Kam ndërkohë një ekspozitë për të bërë në Firenze. Villa Romana. Në Villa Romana, që është personalja jam e parë në Firenze, kështu që për momentin... Ti vazhdojnë të jetosh aty, Firenze? Po, po. Me gjithë se kote fundit, ftesat, eventet, impenjimet më kanë majtë edhe këtej. Është e bukur t'i hapesh kësaj mundësi. E t'i hapesh pikrish në planin që ti nuk e projekton deri në fund, itinerarin e mënyrën se si ti do të sillesh, ku do të shkosh, si do të shkosh. Është një pyetje që mash të bën, në fakt. Cili do të jetë vendi që do të vizitosh fillimisht? Nuk mundet me kenë një bar, mundet me kenë Guggenheim, mundet me kenë... Lek, ti shikon, e shikon veten në një rrjedhë cila ka një vazhdimësi me të kaluarën. Në Shkodër ke studuar vetëm në lice, ke bërë vetëm liceun, Prenk Jakova. Ka edhe një histori i koha liceut. Nërko që po studioshe në lice, liceu ka kompletat universin e vetë studimit, vizetimit, pikturës, fillova të kërkoj për artin konceptual.
Më thonë, qysh në atë moment kisha dëshirë për t'ju hap një dimensionit tjetër. E kjo është arsye pëse edhe unë vendosa t'largohem. Po gjithsesi veprimet flasin që unë kam kërku diçka tjetër. Edhe vazhdoj me kërku edhe sot diçka tjetër. Shpresoj që të vazhdosh të kërkosh rana të tjera të hedhuna në Shqipëri. Po... Atë gravitet, në më dhënë, ta kërkosh këtu. Atë gravitet edhe atë decentralizim të qëndrës të veprës. Thonë, ta spostojmë gjithë një e ma në periferi. Momentin vital, fokusin, ta decentralizojmë gjithë një e ma shumë. Të ikum pak kësaj marrëdhënies qëndrore me ato gjëra që na shfaqen. Edhe me ato momente që kërkojmë, do t'a shohim, shpresojmë. Faleminderit. Faleminderit.